بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فلندرم الله جل شانه سلامة يطلب محمد عليه الصلاة والسلام familjen sti, shokëve të tij dhe gjithë atyre që të pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Sot vazhdojmë me derset e historisë islame, gjithsesi tabiinëve dhe njerëzve që vijnë pas tyre, për shkak se historia e tyre është mjaft interesante që neve ta kemi si model se si me qenë besimtar të devotshëm, edhe kemi borx para Allahu xhalla wa ala që me shpjegoj jetën e këtyre njerëzve të mëdhenj, se si kanë jetuar ummeti islam, çush kanë kontribuar në dinin e Zotit xhalla shanuhu, dhe se krahasimi duhet bëhet mes atyre dhe neve, domethënë kontributi i tyre dhe kontributi i jon, por gjithsesi njohja e tyre është feje, është ibadet. Njohja e këtyre njerëzve është fe. Për shkak se njohja e sahabëve është fe, njohja e pejgamberit alayhis salatu wassalam është fe, gjithashtu edhe njohja e tabiinëve dhe njerëzve të vllajt të ummetit është prej fesë Allahut azza wa jall. Domethënë secilin prej neve ose prej trive me vetë se për lejtarët më të mëdhajt kohës son i din se cili prej tyne. Gjithë i din. Mirë, po nuk i njohin sahabët, nuk i njohin tabiint, nuk i njohin jetën e pejgamberit alayhis salatu wassalam, ndërsa veten e tij e rreshton në mesin e safave të muslimanëve. Kjo është për më ardh keq. Ndërsa ne kemi obligim që ta shpjegojmë jetën e këtyre njerëzve të mëdhenj. Sot do të shpjegojmë për një prej kolosëve të ummetit, një prej njerëzve shumë të mëdhenj të ummetit, bëhet fjalë për Abdullah ibn al-Mubarak radiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mubarak ibn al-Wadih al-Hanzali al-Tamimi al-Marwazi. Kështu është emri i tij i plot. Abdullah ibn Mubarak ibn Wadih al-Hanzali al-Tamimi al-Marwazi. Me komsi është turk. Mirë po ja ka kaluar gjithë arabëve me fenë Allahut azza wa jall dhe me dinën e tij dhe muhaddith që ka qenë kohën e tij. Sepse baba i tij Mubaraku ka qenë turk, ndërsa nana e tij ka qenë prej këtij venit Maru, që është domethënë në lindje të Iranit të Sodit. Në kohën e atëherë domethënë është lind në vitin 1118 Hijri, Abdullah ibn Mubaraku. Mirë po historia interesante është gjithashtu edhe babës tij Mubarakut, për shkak se ka qenë punëtor në një kopsht në Maru. Ky vend i Maru është prej vendeve që ka qitë ulema të mëdhenj, domethënë ka qenë në Persinë atëhershit, dhe prej tyre është edhe Imam Ahmedi rahmetullah alayhi. Në këtij veni është edhe Imam Ahmedi, Ali al-Shaqiqi, shumë dietar të mëdhenj të Islamit kanë dalë prej këtij veni. Andaj një prej tyre është Abdullah ibn Mubarak. Mubaraku ka qenë turk, baba i tij. Dhe ka shkuar me punu domethënë në një kopsht në këtë vendin Maru, dhe ka qenë domethënë kopshtar, pemtar, ka qenë është mirë me pemë, me perime. Dhe një prej herave, domethënë personi që ka qenë përgjegjës i kopshtit, ja ka lyp një prej shegës. Shega është prej pemëve që domethënë shumë bëhet në Iran, në Sodit, në vendet e nxehta, në Azerbajxhan e kështu vende ndryshme. Ka thënë bëjmë një shegë prej më të mirave, përmet omlave. Babës tij Mubarakut dhe ja çon një prej shegave, thotë nuk është kjo omël, bëjmë një tjetër. Ja bën edhe një tjetër, domethënë një rast sigurisht si Sufjan al-Thauri që kemi sigurisht dersën e kaluar. Apet ja bën një tjetër me shije të ndryshme. Thotë ideal. A nuk e din çka është e ëmbla për jote e ëmblës? Thotë jo, thotë unë e di, thotë po unë nuk e kam kërkuar asnjë prej shegave që ekzistojnë në kopshtin tënd, sepse ti nuk më ke dhënë leje. Edhe nuk e kam halal që unë më e kërku dhe më e shiju këtë sheg që ti e ke. Atëherë çuditet personi dhe i thotë për çfarë arsye martohet njeriu? E vetash. Për çfarë arsye martohet njeriu? Ky ka qenë njëri shumë i devotshëm, thotë për 4 gjëra, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith. Martohet për pasurinë e saj, domethënë njeriu ka prej njerëzve që martohen për shkak të pasurisë që ka gruaja ose pasurisë që ka burri dhe nuk i intereson gjëra të tjera. Për shkak të pasurisë e para, e dyta, për shkak të farafisit, domethënë e fshir çfarë prejardhje ka, a është prej njerëzve intelektual tash kohën e Sodit. Nuk e këshirë çfarë lozë ka prej ardhje, për këshirë është intelektuale, ka shkolla, ka fakultet, s'ka fakultet, ndërsa gjëra tjera si interesojnë, me çaj njëri intelektual, domethënë që na po martohemi me familje intelektuale e kështu me radhë.
E treta thot për shkak të bukurisë saj, domethënë dikush martohet vetëm bukuria, nuk i intereson morali, nuk i intereson domethënë gjëra tjera rreth që i ka. Dhe e katërta thot është për shkak të fesë Allahut azza wa jall, për shkak të dinit. Thotë edhe kjo është më e mira. Kjo është më e mira, domethënë njeriu që martu për shkak të fesë, jo për shkak të bukurisë as pasionisë, sepse pasionia sa dosh nesër nuk është. Bukuria sa dosh nesër nuk është. Po gjithashtu prejardhja nuk vjen tek Allahu azza wa jall, sepse tek Allahu është më e mira që më doçmi. Ndërsa feja është ajo e cila e mban njeriu. Edhe ky njeriu në kopsht këshillohet me gruan e tij dhe i thotë kështu thotë ka vepruar ky njeriu, Mubareku. Thotë më avon vajzën për gru dhe vendos se vajzën e tij, ky pasaniku, ja Mubarekut, babës të Abdullah dhe i lind pastaj ky dietar Abdullah ibn Mubarek. Kjo është historia e babës të tij, ndërsa lind pastaj djali i tyne që ka emrin Abdullah ibn Mubarak, çudia e kohës së tij, çudia e kohës së tij në dijen që ka pas, në ilmin e tij dhe ka qenë prej dietarëve të rrallë të umetit. Ka dalë me kërku dije kur i ka pas 21 vjet. Ka dalë me kërku dije kur i ka pas 21 vjet. Ka kërku dijen gjithë ato vendet islame. Ka shku në Mekën, Medinën, Yemen, Sham, Khorasan, Marw në vendin e tij, domethënë i ka ecë gjithë botën islame me kërku dije. Tash kur thotë ka ecë botën islame, sot me thonë me ecë me aeroplan, me shku në një vend me kërku dije dhe me shku në një vend tjetër lodhet njëri. Ndërsa ata e kanë kërku dijen kom, e kanë kërku dijen me deve, me kuaj, domethënë kanë hek shumë për me kërku dije. Sot dija atëherë nuk është sikur se e sotit. Ka qenë për njerëzve shumë të mëdhaj, më thonë Abdullah ibn Mubareku, Imam Ahmedi thot për ta, la a'lam rajulan atlaba lil ilmi min Abdullah ibn Mubarak. Thot nuk kum pa njeri që është më kërkues i dijes se Abdullah ibn Mubarak. Imam Ahmedi thot këtë fjalë. Kur ta thot Imam Ahmedi këtë fjalë, nuk është e pakt, sepse imamat e mëdhaj nuk folin fjalë për njerëz vetëm hajt kështu. Ta shumë peshon një rrugës edhe ky njeri kështu, jo. Kur ta thot ai e din fort mirë çka është të thonë. Thot s'kum pa njerin në fytyrën e tokës që është më kërkues i dijes se Abdullah ibn Mubarak. Edhe më të vërtet ka qenë ashtu Abdullah ibn Mubarak. Ka heqën 1000 kilometra për një fjalë goje, Ka shku te Hasan al-Basriu, Basra pe Marwa aty në çash domethënë të Persisë apo të Iranit të sotit, vetëm e pyet për një mesele. I ka thonë kallzon për urtësisë që t'i ka dhënë Allahu azza wa jall. Dhe ja kallzon një fjalë Hasan al-Basriu, veç një fjalë, edhe kthehet mbrapa pa shdryp prej kafshës së tij hiç, pa shdryp prej devës së tij që ka pas. Domethënë ka qenë as njëri kërkues i dijes sa që për një fjalë 1000 kilometra. Tash me i thonë dikuj shko prej Gilanit edhe Gjermani 1000 kilometra edhe merren një hadith ose një ajet ose një diçka edhe me vetur me shku ose me shku me aeroplan, vallahi priton. Që thot jo marrë thot. Ka kush e merr ose e thirrin telefon ma kallzon. Ai ka shku me deve. Para në çfarë sakrifica ka pas rrugës, çfarë rrezikshmëri ka pas rrugës edhe nuk e ka pas dert këtë punë. Sepse është ibadet për ibadeteve të Allahut azza wa jall. Thot Ismail ibn Ayyash, gjithashtu për ulemave të mëdhtë të Islamit, Ismail ibn Ayyash thot për Abdullah ibn Mubarakun, thot la a'lamu rajulan ala wajhi al-ardi khayran min Abdullah ibn Mubarak. Nuk di thot, nuk njeh njeri në fytyrën e tokës që është më i mirë se sa Abdullah ibn Mubarak. Më i mirë se sa Abdullah ibn Mubarak radiyallahu ta'ala anhu. Thot Imam Dhahabiu ka qenë për ulemave të mëdhtë të umetit, thot për Abdullah ibn Mubarakun, thot ujubatu zamani wa sheikhul islam, thot është çudia e kohës së tij, edhe sheikhul islam është. Mubarakun thot wallahi la uhibbu wa arju an yanfa'ani hubbu 'inda Allah, thot unë e dua atë, thot edhe shpresoj që dashuria e ime ndaj tij të mban dobi tek Allahu i lartësuar. Pse? Për shkak të dijes, për shkak të fesë, të akhlakit që ka pas. Ka qenë njëri i ibadetxhima, ka qenë shumë i devotshëm. Shumë faqih, domethënë njëri që e din jurisprudencën islame, halalin, haramin. Ka qenë luftar i madh. Po gjithashtu ka qenë edhe haxhi shumë herë ka shku në haxh. E ka ndar jetën e tij. Një vit ka shku në haxh, një vit ka shku në luftë. Kështu ka pas jetën e tij. Tërë jeta e tij ka qenë kështu. Një vit ka shku në luftë duke mbrojt kufirin e muslimanëve
Dhe një vit tjetër ka shku në haxh. Jeta e tij ka qenë kështu, domethënë gjatë tërë jetës së tij. Ka qenë ibadetxhi, ka qenë edeblet tepër i madh, por gjithashtu ka qenë pasunik i madh. Pasuria e tij që ka pas, ka arrit domethënë dikon afër 400.000 dinar. 400.000 dinar. Një dinar ka qenë 4.525 gram. 4.25 gram ari, sodi. Ka pas një dinar e atëherë. 400.000 dinar ka qenë pasuria e tij. Ka pas njerëz që punojnë për ta. Dhe çdo vit thot ka fitu dikon afër 100.000 dinarve. Thot edhe këto 100.000 dinar nuk kanë ardhur për veti. Nuk kanë ardhur për veti. Gjithë ulemave të hadithit që i kanë njoft, kolegëve të tij, njerëzve të dijes, ju ka thënë thot prej ëmbëlsirave më të shtrejta të asaj kohe, prej dhuratave më të shtrejta të asaj kohe, ju ka bëu hedije ndryshme dhe i ka harxhuar gjitha parat e tij. Domethënë ka qenë për njerëzve që shumë ka qenë dërdhënës, por gjithashtu ka qenë prej ulemave që ka qenë autor i shumë librave. Autor i shumë librave ka qenë Abdullah ibn Mubareku radiallahu ta'ala anhu. Ka qenë prej njerëzve shumë interesant për shkak se ibadeti i tij ka qenë kulminacion. Ibadeti i tij, frika e tij ndaj Allahut ka qenë kulminacion. Një prej shokëve të tij thotë, kem dalë një herë rrugës me to duke ecë, apo duke shku me një luftë caktuar ose me një vend caktuar, thotë edhe kum thonë vetë me veti, e kum pyet veten time, thotë. A thu vallë, pse ky njeri është shumë i njohur në botën islame, sepse ka qenë tepër i njohur në botën islame. S'ka pas mundësi i vogël dhe i madh me ndëgju emrin e Abdullah ibn Mubarekut edhe mos më njoft. Ka thënë pse ky njeri është shumë i njohur. Thot ai fal namaz edhe na falmi namaz, edhe unë fali namaz. Ai atë xheron thot edhe unë xheroj. Ai thot jep zeqat edhe unë jep zeqat, do të thonë cila është ajo që ai lufton edhe unë luftoj thot. Cila është ajo urtësia, çka është problemi që ky është shumë i njohur, edhe unë jam i njohur ose tjerë. Thot duke e mendu këtë çështjen veten time thot, kem qenë thot zbashku me një mezlis që janë rrugës, thot edhe është fik, do të thonë lampa që ju ka bë dritë, lampa e tyne që ju ka bë dritë është fik, sepse në kohën atëherë nuk kanë pas rrymë elektrike, po kanë pas lampa me vaj guri apo me lloj vajeve të ndryshme të cilat i kanë përdorur. Thot është harxhu vaj apo gjëra ndryshme dhe është fik lampa. Edhe ka marrë kohë, një kohë e ka marrë derisa është ardhur dhe e ka ndru dikush llampën, kanë kalu një kohë, jo shumë e gjatë, po një kohë ka kalu. Kur është ardhur thot llampa e re thot edhe ka bë dritë, thot e kom pa thot mjekrën e tij të lagur me lot. Mjekrën Abdullah ibn Mubarekut duke i pik lot e tij. Thot edhe e kom pa thot që ky njeri thot ja ka frikën Allahut azza wa jall sepse e ka përjetuar disa momente errësirën, e ka përjetuar për disa momente errësirën dhe e ka kujtuar errësirën në varr, e ka kujtuar errësirën ditën e gjykimit, thotë edhe i kanë shku lot edhe mjekra e tij thotë ka qenë e lagur dhe duke pik prej lotëve thotë këtu e kam kuptuar se ky njeri na i kalon neve. Këtu e kam kuptuar thotë se ky njeri është shumë i njohur sepse Allahu azza wa jall robët e tij që janë më të dashur i bën të njohur edhe tek njerëzit. Bën që edhe njerëzit me i dashur ata për shkak të frikës që ja kanë Allahut subhanahu wa taala. Thotë këtu e kam kuptuar se Abdullah ibn Mubareku nuk mujna me ja kaluar në asgjë, as në ibadet, as në luftë, as një kur gjë hiç nuk mujna me ja kaluar. Ka qenë prej njerëzve dietar i madh i hadithit, faqih i madh, ibadetxhi i madh, edep le shumë, me po edhe ka qenë luftar tepër i madh. Tepër luftar i madh ka qenë, një vit luftë, një vit haxhe ka pas jetën e tij. Thot një herë prej herave në një prej luftrave ka pas, domethënë siç e kem shpjeguar më herët, luftat e mëhershme, domethënë këtyne herët kanë bë, domethënë dy luftim mes njerëzve. Kur ka dashur me luftu një popull me një popull, më së pari ka ardhur deri te dy luftimi mes luftarëve të aty dy grupeve ose dy shteteve ose dy vendeve. Thot ka dalë një prej romakëve, thot edhe i ka myt 3 musliman. Thot që janë friksu musliman, nuk po vëxojnë kërkush me i dalë në dy luftim. Abdullah ibn Mubareku thotë ka vënë maskën dhe është dalë në dy luftim. E ka myt romakun, po i ka myt edhe 3 tjerë. Thot edhe është kthy domethënë rreshtat e ushtrisë dhe kërkush s'pe njeh kush ka qenë ky njeri. Thot po shkoj pe ngres thot maskën dhe kur pe shikoj Abdullah ibn Mubareku. Domethënë ka qenë për njerëzve çudi ka pas në veten e tij. Në luftën tjetër gjithashtu, një prej romakëve thot i ka mbyt 6 musliman në dy luftim. Nuk ka guxu kërkush me i dalë përballë. Abdullah ibn Mubareku thot është dalë në dy luftim, ka mbyt romakun edhe 6 romak tjerë edhe është thyer, domethënë në rreshtat e muslimanëve. As ka qenë domethënë trim
Po ka qenë dietar i madh, ibadetxhi i madh, faqih i madh, nuk e ka ndaluar me qenë pjesëtar i ushtrisë, edhe me qenë dietar, edhe me qenë kërkues i dijes, edhe me qenë namazdi i natës, edhe me qenë prej njerëzve të dalluar të umetit që Allahu xhalla wa ala e ka bërë prej njerëzve të hadithit, saqë ka qenë njëri më i ditur në kohën e tij për hadithin e pejgamberit alayhis salatu wasallam. Thonë si 21 vjeçar ka dalë me kërku hadithin dhe dijen dhe ka arrit kulminacionin që në kohën e tij nuk ka pas dietar që e din hadithin më mirë se Abdullah ibn Mubareku. Saqë thot Abdurrahman ibn Mahdi ka qenë gjithashtu prej njerëzve shumë të shtirë në hadith. Nuk ka pranuar njerëzit shumë kollaj. Ka thonë për Abdullah ibn Mubarekun: "Idha la ya'lam ibn al-Mubarak al-hadith faghsil yadaka anhu." Nëse Abdullah ibn Mubareku thot nuk e din një hadith, loj dur prej atij hadithi se s'është hadith. Don shumë fjalë e madhe. Nëse Abdullah ibn Mubareku nuk e din një hadith pejgamberit alayhis salatu wasalam, ka ardhur dikush edhe po ta tregon një hadith. Dhe Abdullah ibn Mubareku thot s'pedi, thot di që s'është hadith ai. Nuk është hadith, loj dur të frikë hadithin. Pse ose është i shpifur ose është daif. Se nuk ka shanca, thot Abdullah ibn Mubareku, mos me ditë një hadith që është transmetuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa si transmeton gjithashtu Harun al-Rashidi. Harun al-Rashidi ka qenë khalife i muslimanëve dhe e nxjerr një prej zindiqave, një prej pabesimtarëve i cili është i mshefur në petkun e Islamit, sa shumë janë në kohën e sotit. E ka nxjerr një prej jo besimtarëve i mshefur në petkun e njërit të devotshëm, ndoshta me mjekër, ndoshta me ibadete, mirë po në zemrën e tij ka pas pabesim. Dhe ka pru në pallat dhe ka thonë ai pabesimtari, ka thonë: "Çka duhesh vepro me mua?" Dash mbetëm dashtin në burg, thotë: "Unë ja kam arrit që 1000 hadithe të shpikura për pejgamberin e juve, thotë i kam shpërndarë tek muslimanët, edhe në për librat e juve. Ja kam arrit që me shkruaj hadithe të shpikura për pejgamberin e juve, e që ai asnjë fjalë nuk e ka thonë." Në shikoni se si janë njerëzit e të kotës që mundohen me shu dritën e Allahut. Që ka thonë Harun Rashidi, thot me sa t'jenë gjallë Ebu Ishaq al-Fazari dhe Abdullah ibn Mubareku, thot sa du shpik hadithet. Se ata thot shkrojnë për shkronje, kanë me ta gjetë dallimin edhe kanë me gjetë që është daif edhe është i shpikun edhe kanë me jo tregu muslimanëve. Sa t'jenë gjallë, thot Abdullah ibn Mubareku edhe Ebu Ishaq al-Fazari, ka qenë ulemaj alim i madh gjithashtu, sa du shtë shpik hadithet. Se ata thot i dajnë shapin prej shiqere, si shtojnë populli, dhe e ndajnë se e tregojnë cili hadith është daif dhe cili sahih, dhe e tregojnë njerëzve, ju tregojnë muslimanëve për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu hifdhi i tina, memoria e tij ka qenë e çuditshme. Tregon për veten e tij, vetë Abdullah ibn Mubareku tregon për veten e tij dhe thot çdo gjë që unë jam çudit prej saj dhe kum pas shef me mësues dhe kum mësu për menç. Çdo send që e kum lexuar dhe më kalon për shtypje, e kum mësu për menç dhe s'kum pas nevojë thot kur me përsërit. Njëherë për herë ka qenë në mezhlis të Hamad ibn Zejdi. Hamad ibn Zejdi ka qenë gjithashtu imam hadith, ka qenë prej ulemave të mëdhaj, ka qenë 20 vjet më i madh se Abdullah ibn Mubareku. Kur e kanë pa talebet nxënësat e tij që Abdullah ibn Mubareku është në mezhlis, i kanë thonë atij hoxhës shehut, kanë thonë: "Hey, Abdullah ibn Mubareku është në mezhlis, shtinë det na jap na këshill, na fol diçka." Dhe Hamad ibn Zejdi thot Abdullah ibn Mubarekut: "O Abu Abdurrahman, se Abu Abdurrahman e ka pas kunjen, thot vetë se kemë na fol diçka, kemë na tregu na i ders." Thot çysh të tonë me fol kur ti je prezant. Ai ka pas shumë respekt madh. Dhe Hamad ibn Zejdi pse ka qenë domethënë alam, domethënë ka qenë njëri më i ditur në kohën e tij. Thot jo, thot veç kemë na fol, pashallah, thot veç kemë na fol dhe kemë na dhënë thot një këshill dhe një ders. Ky njeri fillon dersin Abdullah ibn Mubareku, thot rawa Hamad ibn Zeid, ka qenë transmetuesi haditheve Hamad ibn Zeidi. Thot rawa Hamad ibn Zeidi an fulan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, komplet dersin e tij që ka marrë nuk ka transmetuar hadithe tjera përveç prej Hamad ibn Zeidit. Ti shehut që ka qenë prezant për shkak të respektit që e ka pas, për shkak të respektit madh që ka pas për këtë dietar, dhe më u tregu talebëve aty që e keni hoxhën shumë të madh, e keni dietarin shumë të madh. Thon asnjë hadithet nuk e ka cek prej transmetuesve të tjerë përveç se prej Hamad ibn Zeidit. Domethënë aq memorie të fortë ka pas Abdullah ibn Mubareku, saqë komplet një ders hadithe ndoshta i ka thonë, nuk e ka transmetuar asnjë vetëm se në rrugët e Hamad ibn Zeidit, i dietarit që ka qenë
prezent domethënë në mezhliset e tij. Gjithashtu ka qenë faqih, ka qenë njëri që e din jurisprudencën islame shumë, halalin edhe haramin, dhe ka qenë i pasionuar pas fikut të Ebu Hanifës. Shumë e ka dashur fikhun e Ebu Hanifës, Abdullah ibn Mubareku. Ka qenë prej njerëzve që ka dashur shumë Ebu Hanifën dhe ka mbrojtur shumë Ebu Hanifën, nga se në kohën e tina është përhap një fitnë që Ebu Hanifja nuk i pranon shumë hadithe sahiha, sepse Ebu Hanifja ka qenë njëri alim i madh dhe nuk i ka pranuar shumë kallaj hadithet, nuk i ka pranuar shumë kallaj transmetues të haditheve. Ka ndodhur që ndoshta edhe hadithet sahiha nuk i ka pranuar për shkak të transmetuesve, sepse është friksuar që mos po thot ndonjë fjalë që nuk është e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njëherë për hera po shkua te Imam al-Auza'i. Imam al-Auza'i, pe imamëve të mëdhenj të umetit, ka jetuar në Beirut, Liban në Sodit. Ka shkua Abdullah ibn Mubareku me kërku dijen, dhe Imam al-Auza'i ka qenë muezzin edhe xhami, edhe në xhami edhe ka qenë imam i xhamisë. Po ashe, domethënë Abdullah ibn Mubareku dhe i thot, çka është puna e atij bidatxhiut në Irak? Thot, o ti Khorasani, o ti që je prej Khorasanit, prej Iranit. Thot, përkon e ki fjallën për Abu Hanifën, thot. Ky s'fol kur gjë. Merr dhe të shkruan meselet shumëta, që i ka transmetuar Nu'man ibn Thabit. Nu'man ibn Thabit është emri i Abu Hanifës. Meselet mëdhaja, të cilat i ka shtjelluar shumë mirë Abu Hanifja, dhe e mushni gati një libër. Kur e shën në namazin e akşamit, thot, çka janë ato fleta? Thot, janë disa mesele të cilat i ka shkruar Nu'man ibn Thabit. Thot, bini të lexoj. I merr dhe i lexon. Imam al-Auza'i e lexon komplet atë libër. Thot, ku kanë mesele shumë të mira. Thot, edhe ky njeri ku kanë hajër të madh. Thot, shko pas tina. Po thot, ky është ai bidatxhiu që më tha më herët. Ky është ai bidatxhiu, cili më tha më herët, çka është puna e tij. Domethënë, çka e ka mbrojt me vepra, alimin dietarin dhe e ka mbrojt me vepra njerin që domethënë kur është nal Imam al-Auza'i dhe i ka lexuar meselet e tij, ka thonë gadal se s'ku ka bash ashtu që transmetuar për njerëzve. Që kanë thënë njerëzit për to, pse? Puna e ka dëshmuar që Ebu Hanifja ka qenë për ulemave të mëdhaj të umetit, ka qenë për njerëzve që Allahu xhalla wa ala ja ka mundsuar që mëdhëbi i tij fiqhi të jetë në hapësinë më të madhe të botës islame. Gjithashtu ka qenë për njerëzve dardhans shumë. Sa herët që është shku në haxh, e çka më herët një vit ka shku në luftë, një vit në haxh. Sa herët që është shku në haxh dhe është dalë për vendit të tij Maru, që ka qenë lindje të Iranit Sodit, i ka marrë gjithë ata njerëz që ka qenë me ta duke shku në haxh. 10, 20, 30, 100, sa kanë qenë, i ka marrë dhe ka thënë, unë jam udhëheqës si ju, ka thënë sa parë i keni me veti, secili. Thotë tu bani edhe i ka shti me një sikur tash me një shisha apo me një kuleta asaj kohë dhe ja ka shkruar emrin. Filani ka kaq çfarë, filani i ka shkruar emrat e tyre dhe i ka lënë me një çantë. Dhe rrugës ky u ka bëj zmet. I ka blej, thot, gjitha ëmbëlsirat më të shtrejta që i ka pas ajo kohë. Rrugës e ka bë bukën më të mirë që ka pas të mundur. Thot, kur i ardh prej Marwa në Bagdad, kanë flajt hotelat më të mirë të asaj kohe. Pastaj janë shkuar në Medinë. Kur janë shkuar në Medinë, ju kanë thënë secilit prej atyre që kanë qenë me to duke shkuar në haxh. Ka thonë, çka të ka porosit familja jote me u blen Medinën e pejgamberit? Ka thonë, vallahi këto na ka porosit. Ka thonë atij waliut, atij njeriu që ka qenë përgjegjës, ka thonë blejov gjitha, edhe futja në torba, në çantat e tyre. Kur u shkon në Mekë, ka kry haxhin, i ka vet. Çka ju ka porosit familja juve me u ble prej hedijeve, dhuratave, thotë këto, ju ka ble gjithë. Edhe nuk e kanë ditë ata që i po i blen prej parave të tij. Thotë kur është kthy rrugës, i ka pas disa persona që kanë qenë me kuaj shumë të shpejt, ka thonë merrja emrat secilit haxhirer që është me neve, edhe shko shikoja shtëpijat e tyre. Nëse dikush e ka shtëpinë e dopt, ndërtonja shtëpinë ose lyja shtëpinë ose domethënë riparoje. Ose dikush ndreqja prej fillimit dhe kështu me radhë. Kur janë kthy njerëzit, domethënë shtëpijat e tyre, ka prej tyre që ka gjetë shtëpinë të re, ka prej tyre që ka gjetë domethënë shtëpinë të lyer, ka prej tyre që ka gjetë riparuar, mas 3 dite që janë kthy në shtëpijat e tyre, i ka thirr në gosti dhe ju ka dhënë domethënë ëmbëlsirat më të shtrejta të vendit të tij dhe i ka bë shumë gosti dhe ju ka kthy gjitha parat që i kanë pas me veti. Ju ka kthy gjitha parat që i kanë pas me veti. Domethënë shikoni tash sa mund me të kushtuar një rrugë ti me marr në haxh dhe me javë të gjitha harxhimet, gjitha tyne që i ki me veti. Mirë po çka më harrat Abdullah ibn Mubareku ka qenë prej pasionikëve të asaj kohe, edhe nuk i ka nda parat e tij vetëm me veten e tij, po ju ka dhënë njerëzve shumë.
Njëherë për herave duke shku në haxh, thot nalet rrugës dhe e shen një vajzë vogël duke marrë një coftin, duke marrë një zogic të ngordhur dhe duke e pështjell dhe pi thot pse po vepron kështu? Thot vallahi thot neve ne u ka lejuar thot e ngordha me hangër për shkak se s'kem ushqim. Sepse njerëzit e këqij thot ne i kanë vrarë prindin dhe e kanë marrë pasurinë me pa të drejtë, thot edhe ne jemi detyruar që me mbajt shpirtin duke ngrënë coftinat, gjërat e ngordhura. I thot përgjegjësit i thot, "Ço parë i kem me veti?" Thot i kem 1000 dinar. Thot nale 20 dinar për neve, jepja 980 dinar kësaj vajzës, edhe kthehemi në vendin tonë sepse si vjet thot më herë për neve është me u kthy në shtëpi dhe me jap kësaj vajze 980 dinar sesa me kry haxhin. Më herë për neve është sot thot me u kthy në shtëpi sesa me bë haxhin si vjet. Domethënë kësi njeri ka qenë Abdullah ibn Mubareku, një njeri që me të vërtet rrallë herë ndodhë që me pas historia islamik së njerës të ndaj sikur se që ka qenë Abdullah ibn Mubareku. Gjithashtu fiqhu i tij ka bërë që me i di gjana shumë mirë. Njëherë për herave vjen një njeri smut tek ai dhe i thot, "Kam rrjedhje gjaku thot që një kohë gjatë në këmbën time thot edhe nuk po muj me gjet ilaçin, s'ka ilaç për mua thot. Gjitha mjekët asaj kohë kum hesët s'ka ilaç për mua." Thot mirë thot, merre thot, qele një bunar me një vend ku kanë njerëzit nevojë për ujë, thot edhe shikoj pastaj sadak bëne për Allahun xhalla wa ala dhe leje pastaj se Allah azza wa jall ka më shëru. Thot mas një javë që ka qelat bunar në një vend ku kanë pas njerëzit nevojë për ujë, Allahu azza wa jall ka shërua. Pse? Sepse fort mirë ka ditë hadithin e pejgamberit alayhis salatu wassalam që thot që shëroni smundjet e juve, të smurit e juve me sadak. Shëroni të smurit e juve me sadak. Andaj, domethënë këto gjëra nuk mundet me i perceptu dikush i cili nuk është faqih, nuk është njeri që ka dije shumë gjanë me halalin dhe haramin dhe dispozitat e vezë dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot një prej ulemave për këto thot ky njeri ka qenë aq i çuditshëm saqë tër natën thot ka fal namaz vetëm me një ajet të Kur'anit. Vetëm me një ajet të Kur'anit ka fal namaz tër natën. Ka njerë prej herave transmeton Ibn A'jani, një prej shokëve të tij, thot kem qenë duke shkua me një vend, thot edhe na kanë zonë nata, e kem fal Yasin, thot edhe kem ra me fjet bashkë me Abdullah ibn Mubarekun. Thot kur është ngrit Abdullah ibn Mubareku dhe ka kujtuar që më ka zonë muzhumi, ka fal namaz deri në mëngjes. Ka fal namaz deri në mëngjes dhe pastaj thot është ardhur më mëzhue për namaz sabat. Kur është ardhur më mëzhue për namaz sabat, thot i kum thënë i kom qenë zgjut të natën. Dhe kur e ka marrë vesh që e kom ditë që ka fal namaz natë dhe nuk më ka fol një kohë gjatë. Nuk më ka fol thot një kohë gjatë, i ka rujt domethënë ibadetet, i ka rujt fshehtësinat. Kur thot në jetën e tij nuk ka prish agjerimin përveç 5 ditë vitit. Gjithë jetën e tij e ka agjeru përveç 5 ditë të Bajramit, 4 Bajramit, Kurban Bajramit dhe 1 të Fitr Bajramit. Tjera ditë thot kur nuk i ka prish dhe nuk e ka ditë askush që është agjerueshëm. Askush nuk e ka ditë që është agjerueshëm për Abdullah ibn Mubareku. Ka qenë prej njerëzve shumë interesant dhe çuditshëm. Po gjithashtu ka qenë prej njerëzve që nuk ka pas shumë polemika me shokët e tij. Nuk ka pas polemika me uleman e kohës tij dhe ulemat që ka qenë më herët. Sepse ka pas një rregull të artë dhe mësoj e mirë këtë rregull. Mësoj e mirë këtë rregull, sepse të vyn një jetë, ka me të vyt një jetë që fse e man men mirë. Edhe ma e men mirë këtë rregull, sepse kur gjë mos dalësh prej këtij dersi këtë rregull ma e men mirë. Pse nuk ka pas polemikë me shokët e tij? Për shkak se kjo rregull është e artë, thot. Nëse tek një njeri veprat e tij të mira e ja mbulojnë të këqija, domethënë ka më shumë vepra të mira se sa të këqija, mos ja përmend të këqijat. Thot edhe nëse tek një njeri i ka vepra të këqija më shumë se sa të mirat, mos ja përmend të mirat. Kjo është domethënë peshorja e tij që ka qenë me njerëzit. Kur një njeri ka shumë vepra të mira, e ka një gabim 2, 3, 4, 5, mos ja përmend këto 2, 3, 4, 5 gabime. Po përmendja vepra të mira, sepse njerëzit kanë hajër prej tij dhe profitojnë prej tij. Po nëse një njeri ka shumë gjunahe, ka pak vepra të mira, mos ja përmend veprat e pakta të mira që njerëzit me u fitnos prej tij, sepse dalaleti është shumë më i madh se sa hajri tek ai. Ky ka qenë ajo peshorja e tij. Domethënë që nëse njeriu ka shumë më shumë vepra të mira se sa vepra të këqija, nuk bën me fol për to. Edhe kundërta nëse ka shumë vepra të këqija dhe pak të mira, atëherë mos ja përmend veprat e mira sepse sherri i tij është më shumë se sa hajri i tij. Gjithashtu
ka qenë prej njerëzve që i ka respektuar njerëzit që janë më të mëdhtë se ka i në mezhlis. Sufjan ibn Uyeyne ka qenë prej ulemave të mëdhtë të Islamit, ka qenë një herë në mezhlis me ta dhe i ka thënë Sufjan ibn Uyeyne, çka mendon ti o Abu Abdurrahman për këtë mesele? Ka thënë, nuhina an natahaddath amama akabirina. Thot jena ndalu që të flasmi kur tjerë që janë më të mëdhtë se na janë në mezhlis. Do të thonë as ka pas edeb dhe moral. Ka qenë domethënë moral shumë me shokët e tij, me ulemat që ka qenë më të mëdhtë se ai në moshë, jo në dije, sepse ka qenë më i dijshëm i kohën e tij, s'ka pas më dijshëm se Abdullah ibn Bareku. Thot jena ndalu që të flasim në mezhlis kur domethënë janë më të mëdhtë se na në mezhlis, domethënë Sufjan ibn Uyeyne. Ky njeri ka vdekur në vitin 181 Hijri në muajin Ramazan, duke u kthyer prej luftës. Domethënë shikoni çfarë sharaf, çfarë vlere ka dhe vdekja e tij. Në muajin Ramazan ka vdekur, duke u kthyer prej luftës në vitin 181 Hijri dhe Fudail ibn Iyadi e ka pas shok i ngushtë, ka qenë Fudail ibn Iyadi, ka qenë shok i ngushtë me Abdullah ibn Barekun, e ka pa ëndër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Fudail ibn Iyadi dhe ka pyetur thënë ja Rasulullah. Thotë ku është Abdullah ibn Bareku? Në cilin vend është Abdullah ibn Bareku? Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam ju ka përgjigj, huwa ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. I ka thonë në ëndër Fudail ibn Iyadit që ai është me pejgamberët, me dëshmorët, me të sinqertit edhe me të devotshmit, edhe sa shoqëri e mirë janë ata. Është ajeti i Kuranit. Domthonë e ka përmend Abdullah ibn Mubarekun se çfarë derejë ka në xhenet, domthonë e kush e sheh pejgamberin alayhi salatu wassalam ëndër vetëm se ka pa ashtu siç ka ardhur për shkak se nuk ka mundësi që shejtani të vjen në fytyrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është historia e shkurtër e Abdullah ibn Mubarekut, vëllezër ndershëm besimtar, histori shumë e dobishme që neve na jep dobi të mëdha, shumë dobi të mëdha. Dobi e parë që ne marrim nga vëdërs është frika nga Allahu azza wa jall, frika e tyre nga Allah. Shumë ja kanë pas frikën Allahu xhalla wa ala këta njerëz të mëdhaj. Aq kanë pas frikën ndaj Allahut azza wa jall saqë e tham më herët, më thonë kur është nalë të këta rryma kushtimisht, e kam pas që pastaj mjekra e tij ka qenë e gjitha me lot, duke qajt për i frikës dhe Allahut subhanahu wa taala. Do të thonë khashje, frika ka bërë që këta njerëz të jenë të njoftën dhe këta njerëz të jenë prej atyre njerëzve që Allah azza wa jalla i ka nderuar me janë prej atba' tabi'in, apo prej njerëzve prej kolozëve të umetit, dhe kjo është ajo që neve na vjen. Ne duhet me pas frikë ndaj Allahut azza wa jalla në mezhliset tona, në vendet tona, në punën që e bëjmë me njerëzit, në mshëftësi kur të jemi, sepse frika ndaj Allahut azza wa jall të bën që besimtari më u ngrit tek Allahu azza wa jall. Inna akramakum indallahi atqakum. Më i miri për ju është ai i cili është më i devotshëm dhe që ka frikë më shumë ti Allahu xhalla wa ala. Gjithashtu, dobia e dytë që marrim nga ders është kërkimi i tyre i dijes. Para mendoni thotë Imam Ahmedi për to nuk di njeri thotë që është më kërkues i dijes se sa Abdullah ibn Mubareku. Krejt botën islame ka ec 1000 kilometra i ka ec për një fjalë që e ka mësuar prej Hasan al-Basriut, po jo vetëm kaq. Ka ec prej Marw në Sham me marr dije. Dhe është kthy në vendin e tij me 1000 kilometra kur e ka pa në xhepin e tij ka gjetë një laps që e ka marr shoku i tij, është kthy prej atij vendi në Sham me ja kthy lapsin shokut të tij. Llogaritet e çfarë devotshmërie duhet me pas, edhe çfarë domethënë ambicie të lartë, kërkimi i dijes duhet me pas për me kthyt një laps. Sikur me shku tash në Gjermani edhe më kthy në Kosovë me thonë pas na harroni laps të shokit t'ja kthej në Gjermani. Çto i bën kjo punë? Cili edhe pron këtë punë? Çfarë devotshmërie duhet me pas për me bë këtë punë? Edhe në Gjermani me shkon me aeroplan ose e çon përmes dikujt ose shkon me vetur. Amaj me deve, me kalin, kam, me muj ka bë, edhe nuk e ka pas der këtë punë pse ja kanë pas dru Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu prej dobive që marrim nga ders është se dashuria ndaj tyre është fe, siç e thekëm fillim dersit. Dashuria ndaj këtyre njerëzve është dini i Allahut azza wa jall, është din, është fe, është pjesë e fesë. Dashuria ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam, dashuria ndaj sahabeve, ndaj tabiinëve dhe pasuesve të tyre është prej fesë e Allahut azza wa jall. Për këtë shkak edhe Imam Dhahabiu thot për Abdullah ibn Mubarekun, thotë unë e du ato për Allahun, për hir të Allahut dhe shpresoj që dobia që do të bëj dobi në ditën e gjykimit dashuria që kam për ta për Allahun azza wa jalla. Domethënë dashuria ndaj këtyre njerëzve të dhaj është shumë e madhe dhe do të jetë e madhe. Ne dëshmojmë për Allah që e dojmë Abdullah ibn Mubarekun, i dojmë sahabët, i dojmë tabiin dhe njerëzit kolos të umetit dhe shpresojmë që derset ndaj tyre
është një borç i lanë prej neve ndaj jetës së tyne dhe shpresojmë që Allah azza wa jall gjithëve së bashku na shpërbly për këto historinë të mrekullueshme që i ndëgjon prej tyre njerëzve të mëdhaj, sepse sa herë që e marr dhe lexoj një histori të tyre njerëzve të mëdhaj, kam shumë qejf dhe jam prej më i lumtur se sa ku më di çka më vepru. Nuk kam lumturi më të madhe sa kur e lexoj një prej historive të këtyre njerëzve të mëdhaj. Po dhe gjithashtu nuk kam mërzi më të madhe sa kur e përfundoj një histori këtyre njerëzve të mëdhaj, për shkak se me të vërtetë të mërzit kur ti e përfundon një histori, sikurse që është historia e Abdullah ibn Barekut, Sufjan al-Thawri, Fudayl ibn Iyadit, Imam Ahmedit, Imam Shafiit e kështu me radhë, njerëz të mëdhaj, ty meti që ku ndoshta nuk na vjen rradha pastaj më shpjegoj për çdo të herë. Gjithashtu prej dobive që marrim nga ky ders është brendësia e tyre është më e madhe se sa ajo që është e shfaqur. E që kem shumë domethënë ngecje nesi si musliman kohës sotit. Brendësia e tyre ka qenë më e mirë se sa ajo që e kanë shfaqur. Domethënë ju nërujt shumë që mos më shfaq veprat e tyre. Pse? Sepse ata kanë qenë më të devotshëm brenda se sa që e kanë shfaqur jashtë. Andaj edhe ti edhe unë edhe ai tjetri, më mirë të mundohemi që ta ndreqmi zemrën tonë brenda, të ndreqmi veprat tona brenda, raportet që i kemi me Allahun azza wa jall brenda, se sa jashtë me të pa njerëzit. Sepse nëse ti je musliman vetëm me fasad i ngjyrosur, atëra ajo ka më u prish ndonjëherë dhe ka më dal vllaga që ti i ke mbrana. Ajo e prishta që i ke mbrana ka më dal herë do kur. Mos tash në momentet e vdekjes. Andaj ta njerëz kanë qenë shumë devotshëm mbrana, pak kanë qenë domethënë ajo që është jashtë mirë po Allah azza wa jall kur dikush shumë është i devotshëm mbrana, ja shfaq edhe njerëzit e njohur sikur se ka qenë Abdullah ibn Mubareku. Gjithashtu dobia shumë interesante dhe shumë e dobishme për këtë ders është se armiqtë e Islamit mundohen që ta prishin Islamin prej brenda. Sikur që ka ndodhur me atë zindikun që e ka nxanë Harun al-Rashidi. E ka nxanë dhe i ka fut 1000 hadithe mbrana muslimanëve. 1000 hadithe i ka fut mbrana muslimanëve të shpikura. Domethënë ka prej shumë orientalistave që kanë punuar domethënë kundër umetit pejgamberit alayhis salatu wasalam, duke fut hadithe të shpikura, duke fut nëpër librat e muslimanëve shubahate, dyshime që për me e prish Islamin nga brenda, me zbeh Kur'anin dhe Sunetin tek musliman. Prej asaj kohe, ndërsa çka ka thonë Harun al-Rashidi, të ti fut sa dush hadithe, sepse kur ti je gjallë Abu Ishaq al-Fazari dhe Abdullah ibn Bareku, nuk e kem dert këtë punë, sepse ata e qartësojnë hadithin daif dhe ato që është sahih nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu e gjashta dobi është vlera e dietarëve të hadithit. Vlera e dietarëve të hadithit është shumë e madhe. Sepse këta janë ata që e qartësojnë rrugën e drejtë, e qartësojnë hadithin i cili është i shpikur, i cili është daif, i dopt dhe ai që është sahih. Jo rastisht Harun Rashidi ka thonë për Abdullah ibn Barekun, sepse ka thonë për shkak se nuk ka pas njëri më ditur në hadith prej Abdullah ibn Barekut se ai. S'ka pas njëri më ditur në hadith se sa Abdullah ibn Bareku. Andaj vlera dietarëve të hadithit duhet të qenë shumë e madhe tek ne. Sigurisht në kohën e sotme që ka qenë Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, Allah e mëshiroft, Sheikh Albani, Allah e mëshiroft, ka qenë prej muhaddithëve të cilët ka qenë domethënë shumë i fortë në hadithin e Resulullah, edhe Sheikh Shuaib Arnaut dhe Abdul Qadir Arnaut që janë prej shqiptarëve dhe shumë ulema të tjerë arab që janë në kohën e sotme. Mirë, po këta tre kanë qenë shumë të fortë në hadithin e Resulullah alayhi salatu wassalam, saqë një herë për herë një për jahudive orientalist ka dashur me ia tregu një rrugë të hadithit që Albanit ja ka refuzuar dhe spranohet për te hadithi or me ka Allah. Pse e ka ditë sigurisht se ky që ka qenë në kohën e Harun al-Rashidit. Ka qenë prej tyre që kanë fut hadithe të shpikura. Dhe këta e kanë qartësuar rrugën e haditheve sahiha dhe dobta dhe atyre haditheve që ne punojmë sot me ta ndavlera dietarëve të hadithit është shumë e madhe në Islam. Gjithashtu prej dobive që marrim nga ky ders është se nuk lihet ndonjë njeri nëse ka pak gabime. Nuk anashkalohet një hoxh ose një dietar ose një thers nëse ka pak gabime. Sepse ajo peshori Abdullah ibn Barekut ka qenë shumë e artë. Nëse tek një njeri ka vepra shumë të mira dhe veprat e tij të mira janë mbulojnë ato të këqija pak që i ka, mos e përmend këqijat e tij. Po një njeri që ka shumë të këqija dhe ka pak vepra të mira, mos e përmend veprat e mira të tij me i fitnos musliman. Andaj nëse një njeri ka shumë vepra të mira, është daveçi në rrugën e Allahut azza wa jall, mirë po ka disa gabime, mos e përmend çdo gabime që i ka, po përmendja të mirat e tij. Lej njerëzit përfitojnë prej tij, lej muslimanët ngojnë derset e tij dhe të përfitojnë prej tij pse dobia është më e madhe se sa dom.
Po dhe kundërta, nëse një njeri ka shumë gabime, është fatal në derset e tij ose në ligjëratat e tij dhe ka shumë gabime të mëdha, dhe gabimet e tij janë më shumë se sa të mirat e tij, atëherë duhet, domethënë, mos më ia cek të mirat e tij për shkak se mund më u fitnos musliman prej tij dhe me devijue dhe me ra prej e devijimeve që pastaj mund me i kushtu muslimanit në jetën e tij. Gjithashtu, dobia fundit që e marrim nga ai ders është shikoj, domethënë, gjërat prioritare në jetën tonë. Shikoj gjërat prioritare të cilat i ki në jetë. Abdullah ibn Mubareku ka pas prioritare dy gjëra. Në kohën e tij, një vit ka luftuar në rrugën e Allahut, një vit ka shku në haxh. Ky ka qenë jeta e tij, kërkimi i dijes, lund rrugt të Allahut edhe në haxh. Edhe i ka shku gjërat e prioritare. E ka nal haxhin për shkak të fukarallahut të asaj vajze, ja ka dhënë gjitha parat, 20 dinari ka nal vetëm më u kthy dhe ka thonë si vjet më herë për neve është minimum këtij muslimani se sa me shku në haxh. Pse? Sepse u kon haxh më herët ai. Haxhi është një jetë. Ndërsa minimum muslimani duhet minimum çdo herë. Shikoj gjërat e tua, cilat janë prioritare. Por Abdullah ibn Mubareku këto dy kanë qenë. Ti cilat i ki gjërat prioritare në jetën tënde? Ti çka bën gjatë një viti? A bën davet në rrugën e Allahut azza wa jall, a jep sadak, a fal namaznate, a bën kit ibadet, a bën kit davet në rrugën e Allahut, cilat janë prioritetet e tua që ti e mendon se kemë ngritë Allah azza wa jall. Abdullah ibn Mubareku ka menduar që një vit në luftë edhe një vit në haxh, kjo është ajo që ngritë Allah dhe ka vazhduar rrugën e tij dhe Allah azza wa jall e ka marrë shpirtin në muajin e Ramazanit duke për luftës. Dërsa ne, cila është ajo prioriteti jonë që ne më ngritë Allah azza wa jall. A e kena bën ai plan, ai prioritet, gjërat primare me i qitë përpara, pastaj tjera sekondare. Me bani plan, me çka ngritna te Allah, me këto. Atëherë ti bëj pra. Për këtë vit e kam këtë punë me bë, për këtë vit tjetër ka këtë punë me bë, ose për këtë muaj, për këtë ditë, për këtë javë kështu me radhë. Pse? Duhet me i qartësu prioritaret prej sekondarës. Duhet me i qartësu gjanat shumë mirë në mënyrë që ne me arrit pastaj një devotshmëri tek Allah azza wa jall dhe me ngrit tek Allah subhanahu wa taala. Kjo është ajo që kem përgatitur për sot për Abdullah ibn Mubarekun, duke lutur Allahun xhalla wa ala që na bashkojë me këta njerëz të mëdhenj në xhenetin e tij dhe të përfitojmë nga jeta e tyre e drejtshme. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.